Kënga më e fundit është Lamtumirë. Flasim pak për të, të lutem. Si lindi dhe kujt mund t'i thot Arifi dhe Elita 5 Lamtumirë njëherë? Se tani, na kap edhe dyshimi. Ne si shqiptar që jemi natyra kurioze. Si lindi kjo këngë, Arif? Kjo këngë ka lindë ka disa vite. Do me thonë ne publikimi i fundit të këngës që ka qenë para 4 viteve. Ne njemi si grup që nuk publikojmë shpesh këngë. Dhe kjo këngë ka lindë, mund të them, para 2 viteve. Kemi biseduar pas që ishim të mbyllur kur ishte ato masat për Covidin dhe ne kishim kohë që ta mendonim se çka mund të bënim dhe erdhëm në përfundim të bënim një balad dhe një tekst që e bëri Avni Qaili dhe lindi kjo ide dhe kënga u titulloa Lamtumirë. Nuk ka ndonjë domethënie kjo fjali, po unë e them se ndoshta i kemi thënë Lamtumirë kësaj të keqe që e ka bërë gjithë botën.